Në turin e tij para elektoral, kreu i Selis Rozi Edi Rama pati disa takime me banorët e Novoselës në qarkun e Vlorës. Gjatë fjalës së tij, kryetari i Partisë Socialiste u ndal në disa nga pikat të cilat shqetësojnë sektorin e bujqësisë, si dhe në heqjen e akcizës së naftës për fermerët. Do të ulim edhe koston të rësohet prodhimit, duke nëzitur për mes mbështetjes financiare rritjen e njësive të prodhimit dhe njëkohësisht duke nëzitur me politika të reja edhe përmirësimin e teknologjive të prodhimit. Kreu i PS-s ka shpërndar personalisht disa karta antarësie për komunitetin Rom në një zonë të Novoselës.